Policia e Shkodrës ka ri përsëritur sërish apelin ndaj të gjithë qytetarëve të Shkodrës në lidhje me rastin e humbjes së një 30 vjeçari, i cili është aktualisht i strehuar pranë qendrës Madonina del Grappa në Shkodër. Sipas njoftimit të policisë, bëhet me dije se prej më shumë se një muaji ka humbur një shtetas që mendohet se është nga Malësia e Madhe. Ky shtetas me moshë rreth 30 vjeç është me aftësi të kufizuara dhe nuk di as të flasë as të shkruajë, që para një muaji ka shkuar në shtëpinë shtetasit Imer Xholaj fshatin Bogiç të Malësisë së Madhe, ka qëndruar një nat aty dhe më pas shtetasi i Merxhulej e ka dorëzuar në komisariatin e Malësisë së Madhe. Nga aty është mundësuar që shtetasi që ka humbur dhe nuk mundet të tregojë identitetin e tij të qëndrojë në qendrën e zhvillimit në, në Shkodër, duke qenë në kujdesin e shërbimit social. Më pas, shoqata Madonina del Grappa ka pranuar që ta akomodojnë me disat e saj. Blutë e Shkodrës ftojnë të gjithë qytetarët sa ato që kanë informacion të sakt për identitetin apo familjen e këtij personi të panjohur të kontaktojnë me policin në mënyrë që të rikthehet sërish pranë familjes. Bëhet me dije se policia ka bërë përpjeket vazhdueshme dhe vion të bëjë për identifikimin e këtij personi dhe gjetjen e vendbanimit të tij nga ana e policisë. Kërkohet ndihma e qytetarëve dhe e mediave që të bëhet i mundur identifikimi dhe gjetja e vendbanimit të këtij shtetasi.